Komisioni i Ankimeve dhe Sanksioneve ka hapur sot kuti numër 449400 KZAZ 85 Vlorë pas kërkesës ankimore të koalicionit Nisma Shqipëria Bëhet, e cila pretendon se fletët e votimit në këtë qendër nuk kishin vulat. Deri në këtë fazë të monitorimit të pamjeve kemi konstatuar që në kamerat e ZAZ 85 nuk është shfaqur vula e fletës së votimit, duke shkelur parashikimet ligjore të kodit zgjedhor sa i takon kësaj procedure. Kjo e legjitimon drejt për drejt kërkesën tonë për rinumërim të plotë të gjithë qarkut të Vlorës, thuhet në kërkesën ankimore të Shqipëria Bëhet. Edhe pse subjekti Adriatik Lapaj kërkon rinumërim në të gjithë qarkun, KAS vendosi vetëm hapjen e kutisë së konstatuar me probleme për të verifikuar nëse fletët e votimit janë të vlefshme apo jo. Relatori i çështjes konstatoi se të gjitha fletët e votimit ishin të vulosura. U krye kqyrja e kutisë së votimit dhe rezultoi se të gjitha fletët e votimit ishin të vulosura me vulën përkatëse të qendrës së votimit, u shpreh relatori i çështjes Ledio Braho.